Mes ditën e së hënës, në pranitë e ABC News, është mbledhur komisioni i vlerësimit të tenderit të dytë të rihapur disa ditë më parë nga Ministria e Kulturës në lidhje me Festivalin e Dritave. Vetëm një ka qenë subjekti paraqitur në këtë tender. Pik Kreativ ka ofruar një shumë prej rreth 170 milion lekë të vjetra. Vetëm me një ofertues, komisioni i kryesuar nga drejtori i Galerisë Arteve Artan Shabani e ka quajtur të vlefshëm këtë proces edhe pse ky tender bazohet në VKM-n numër 709. Vendimi i Këshillit të Ministrave numër 709 datë 24/10/2012 për procedurat e financimit të projekteve dhe veprimtarive artistike e kulturore në pikën 2 të saj e specifikon qartë rregullsinë e procesit. Për përzgjedhjen kërkohen të ftohen të paktën 3 operator ekonomik për projektin. Këtë e pohoi edhe vet ministri Akumbaro kur tha se është studiuar tregu. Për të organizuar festivalin e dritave, mbasi është bërë një hetim i tregu dhe mbasi janë konsultuar operatorë të ndryshëm që janë në treg, të cilët kanë paraqitur ofertat e tyre dhe ajo ishte një mesatare. Pra, në kundërshtim me vendimin që kërkon të paktën 3 subjekte, ministria e quan të vlefshëm procesin e tenderimit. Nga ana tjetër, për përzgjedhjen e procedurës së tenderimit me VKM-n 709, kërkohet që aktiviteti të jetë veprimtari artistike dhe kulturore. Në rastin konkret, preventivi i paraqitur për tenderim nga Ministria e Kulturës është thjesht teknik. Pra, për këto specifikime duhet përdorej procedura e prokurimit publik dhe jo VKM 709. Kur kanë mbetur vetëm 18 ditë nga Festivali i Dritave, nuk dihet nëse Ministria e Kulturës do të shpallë fitues Pik Kreativ apo do të anulloj përsëri këtë tender prej 200.000 eurosh.